Më 14 korrik, apeli gjykatës së posaçme do të vendos mbi kërkesën e ish kryebashkiaku Safet Gjici për masë më të lehtë sigurie. Me argumentin se projekti premtuar nuk ju dha vajzës në video skandalin seksual, ish zyrtari ka apeluar masën e sigurisë që e mban atë në qeli. Safet Gjici u arrestua më 24 qershor nga SPAK nën akuzën e korrupsionit pasiv, pasi në video është filmuar tek sa flet në lidhje me një projekt për qente rrugës me fondet e bashkisë. Në sallën e gjyqit ai tha se nuk ka kryer asnjë vepër penale, por pretendon se ju bë shantazh në zyrën e bashkisë. Për masë më të lehtë sigurie, i është drejtuar gjykatës edhe vajza e përfshirë në video, në marrëdhënie intime. GJKKO vendosi ndaj saj masën e arrestit të shtëpisë për veprën e korrupsionit pasiv.